zonja dhe zotrin pjesëmarrës. Qeveria shpalë digitalizimin e shërbimeve për qytetarët si mënyrë për të luftuar korrupsionin. Hapi i pari lajmëruar nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ishte se në janar të vitit 2015 do të krijohet komisariati digital, i cili do të ofrojë shërbime administrative dhe policore, njësoj si në zyrë, duke shmangur kontaktin e drejtë për drejtë të qytetarit me punonjësin e policisë dhe radhët për të marrë një shërbim. Hapi i dytë është instalimin e aeroportin e Rinasit i projektit eGate. Sistem ky që do të bëjë leximin elektronik të pasaportës, si dhe fotografimin e njerëzve gjatë kalimit në pikat kufitare. Komisariati digital është një automat, i cili i lejon qytetarit të identifikohet ose nëpërmjet gjurmës gishti, ose nëpërmjet kartës identitetit, ose nëpërmjet pinit personal, duke ofruar të njëjtat shërbime që ofron sot një operator, që ofron sot një zyrë, mund të kryej pagesa për shërbimet që do marrë në këmbim të faturës për çdo pagesë. eGate garanton shërbim cilësor, sepse bën verifikimin e identitetit live, brenda një kohe rekord i ofron shërbimin qytetarit, maksimumi është 20 sekonda. Përmirësim të cilësisë do të kenë dhe pasaportat dhe kartat e identitetit. Brenda 2015-s, qytetarët shqiptar do të kenë në dorë pasaporta të reja biometrike, si dhe karta identiteti me element më të lartë sigurie. Por kjo, jo domosdoshmërisht, detyron qytetarët të pajisen me to deri në përfundim të afatit të pasaportës ose kartës e identitetit që disponon aktualisht. Qytetarët shqiptar, duke filluar nga janari i vitit tjetër, do kenë në dorë një ndër dokumentat më të sigurt në Europë patjetër, po edhe në botë. Kartat e reja të identitetit, cilat kanë element shtuar sigurie me prekje dhe relief, kontroll të avancuar me dhënat biometrike të ruajtura në chip, si dhe chip të aktivizuar për shërbimet elektronike që do të thot mundësi për të marrë shërbime nga vetë qytetari. Kryeministri Edi Rama garantoi se për të luftuar korrupsionin në rrënjë, së shpejti ky sistem i avancuar do të prek çdo sektor për fshirtu dhe digitalizimin e pronës. Rama lajmëroi ngritjen e një qendre të posaçme në kryeqytet për t'i dhënë të gjitha shërbimet qytetarëve në një vend. Ne jemi këto ditë duke punuar intensivisht për një fazë të re të betejës kundër korrupsionit. Dhe ne besojmë shumë fort se ne do ta mundim korrupsionin si një sistem që çdo ditë thith gjakun e qytetarëve. Po punojmë për të ngritur qendrën e madhe të shërbimeve. Pra për të pasur në Tiranë një qendër që është njësoj si një qendër tregtare, po që nuk tregton produkte tjera, po jep shërbime, ku produktet janë shërbime. Kryeministri Edi Rama ka mbyllur fjalën e tij në këtë konferencë, duke ironizuar ish qeverin Berisha. Përmes një batute, Rama shprehu dëshirë për fitore në ndeshjen e mbrëmjes në Elbasan Arena. As kemi qenë, as do jemi njëherë 2-2 mbas Gjermanisë, po shpresoj sot të jemi të parët para Danimarkës. Faleminderit.